Po kthemi prap në temën e laksit, më të mbash visorit një pyetje. Ai është marak në tepi, është tepi e kështu. Po dhe mu mi ka gjendë. Ti ti tepi atë kuçi kështu. A? Tepi atë kuçi kështu se zakonisht parlamentarët e këta ecin na për tepi atë kuçi. Jo, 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 parlamentarët protokollet shtetit ka tepi kush shtrohet për ambasadorët kur i dorëzojnë kredencialet. Për presidenta. Për presidenta. Për kryetar të parlamentit. Kuvendi ka qenë i përzim me presidentin, me, dhe ka një herë janë shtruat atë pijat për delegacionet, kryesisht për delegacionet. Dëmonë visorit i pas ka qenë aty, pas ka ratu. Jo, visorit ka të pijat e mirë. Që ma mirë mi bletë e visorit që e ka mikë, ose në një më ka falë krejtë. Ti e ki mikë, është djali i miku tanë. Po. Po, ka pas një babë pjarëzakonshëm, punëtor, tregtar të mirë, po ardhe edhe bukëdhënës, edhe kontribus për luftën. Po donë mi prapë se unë pe këthej më abitin, herë relaxer. Ka dush këthej. Zakonisht të politikanë të na, kur të vijin për shambull, po edhe kështu na për televizionë, zakonisht në për debote politike, kur të është ku a fushautës i përmendin do vrasje. Vrasje politike, vrasje kështu, mos na shtapi për dorë, veç për zgjedhje pas Xhavit. Je njëri vetëm që ke fol hoptas për vrasje edhe kur s'ka pas zgjedhje. Edhe kur s'ka kom prak zgjedhje. Jo, çka këto është vështirë sepse s'ar përmendën vrasjen. Ne apo gjikoll sa ke. Dikush lëndohet. Dikush lëndohet. Po edhe mos është e dëmshme ç'ke pas Xhavit. Ti ke vroj, ka vroj në poshtë. Jo, unë besoj që sa herë përmendën ata që kanë pësu, ato familje që kanë pësu, janë të lënduar. Kështu që ne kemi ndërtu institucione, kemi një polici, po themi tjarë zakonshme, të besushme, kemi një prokurori që është të besushme dhe duhet jetë të besushme, kemi gjukata tonat pavarna, kemi gjukata për krime trona, dhe unë besoj që ata duhet jenë guximshëm, për tjetu gjitha vrasjet pa për jashtje. Ka shumë vrasjet pa zbuluara, nuk janë 5-6 vrasjet që përmenën, por janë disa që kanë qenë ose konsiderohen politike, dhe është interes, menoj, edhe të venit, edhe të familjarëve, por edhe është interes të, do të thoja, liris edhe të demokratizimit Kosovës edhe të së vërtetës. Edhe është interes shtetënori Kosovës me arritë mi zbulu. Tani, kur kalojnë 20 vjetë, pas një vrasje, nuk është e letë në zbulu. Por, unë kam vërejtje që nuk është vepru atë sa duhet për t'i shku në fund kësa gune. Po dhe shumë përmendën, bëse që vetë? Për shumë përmendën, ti ke vro, a e ka vro kë, jo, ti ke dojnë prit. Unë e menoj me këtë pun të duhet morë gjykata, jo. Prokuroria, në qovë se dikush thotë, bënë me gjish nga dikush, prokuroria duhet të filloj hetimet me njëa. Duke fillu nga aj që e drejton gjishti. Edhe nga aj që akuzohet. Sepse, në qovë se thu që e ka vro dikush njëri, ti duhet të adishë. Pse nuk shkon ti me paraqit në prokurori, atë që e ka vra, po flet për media. A, unë e menoj që është gabim dhe është nuk është shtetënore, nuk është, në më thënë, politike, të thuash që po presim që gjykata speciale të zbuloj vrasjet në Kosovë. Vata speciale është kriju për atë një afat kohorë 2-3 vjetë. Vrasje ka akoma, edhe tani ndodhin vrasje një matike. Shumë vërti, po, sigurisht. Kemi një vrasje të ashvonë që ka ndodhë të të liqeni, dikush të ka vraj, dikush kjo, dikush për atë, dikush për atë. Kemi vrasjen e Qirim Kelmendit në fond, që është një ndër vrasjet ma makabre që ka ndodhë, dhe unë përmen emna, zdin kush që ka ndodhë. Në qofë si në përmenë emnat, policia, prokuroria, duhet me njerë. Duhet me njerë me së qaru. E rastin, bo.
çdo herë kur ndodhin vrasje, ku do në botë, merren në pyetje njerëzit. Arrestohen, merren ndalohen për një orë, për dy orë, pyetën ku ke, në sa e nis, pse e kanë, ku e kanë. Këtu një kohë të gjatë thëshin u vran tre vetë në pej edhe u gjet një makinë djegu dikun në rrugë, ose u gjet një makinë djegu një rrugë të shku për baran, ose u gjet një makinë djegu në ne. Po prit, prit, e policia nuk është në regull me thonë e gjetën veç makinën e djegun. Duhet mi gjetë dhe ata, se qatë punë e kam. Mm. Pra ta po them që do të ishte shumë sukses i organeve tona të litë zbatuse, do të thajë, që t'i futën kësaj punë pa drojë. Mirë, nëse kanë pas në një frikë para 15 vjetë, ta shumë nuk e besoj që kanë frikë. Duhet, po them, duhet me çdo kusht me punu, me angazhu dhe me pas një raport, do të thëja, që ja përcjellin kolegëve të vetë mas, dhe ku kanë shku hetimet dhe me vepru. Po këthemi te kuvendi, e kon...